Pikë së pari, zoti Kurti, nuk e di pse e quani projekt shqiptar. Se ky është një projekt i hartuar nga ekspertë ndërkombëtar europian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kryeministri shqiptar, sikurse tha dje, nuk është konsultuar as me kryeministrin Kurti dhe as me presidentin serb Aleksandar Vučić. Kur zoti Kurti nuk e di se çfarë përmban ky projekt, ky draft, pse duhet ta pranoj? Dhe a nuk do duhet kryeministri shqiptar të konsultohej me kryeministrin e Kosovës? Ai Albin Kurti ka deklaruar dje dy emisarët Escobar dhe Lajçak përkatësisht emisari i Bidenit, i presidentit amerikan dhe emisari i Borrellit i Bashkimit Evropian flasin me gjuhën e Serbisë dhe vinë në bisedime me kërkesat e Serbisë. Pra, Albin Kurti deklaron që BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës po bëjnë lojën e Serbisë. Duke qenë se ky refuzon negociatorët e Bashkimit Evropian dhe negociatorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është në dignitetin e tij që spaku të pranoj një negociator shqiptar që është kryeministri i Shqipërisë, i shtetit am, sepse ky nga lindja s'do e marri, se pastaj bie një interlokutor nga Moska ose Pekini, se për ndryshe, kush do të negocioj për marveshen e Albin Kurtit? Ky thot Escobari dhe Lajçaku, BE-ja dhe Amerika bëjnë lojën e Serbisë. Tani, atëherë prano projektin e Shqipërisë. Kryeministri shqiptar do duhet ta kishte vënë në dieni përse ky projekt duhet shkoj direkt në zyrën e Olaf Scholz dhe të Emmanuel Macron dhe jo nga Kosova, nga kryeministri Albin Kurti. Albin Kurti ka pasur dieni 4 ditë përpara se të futet policia në komunat e Veriut, ka pasur dieni për projektin që kryeministri i Shqipërisë Edi Rama do të prezantonte si alternativë. Dhe një nga shkaqet kryesore të përplasjes në Veri jashtë koordinimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është që Albin Kurti nuk do që në historinë politike të mbaj firmën e nënshkrimit të asociacionit.